Kreu i RDK-s Vesel Mehmedi ka akuzuar sot ish kryetarin e kësaj partie Rufi Osmani se po iniciton shkarkimin e tij. Mehmedi është shprehur se në krye të kësaj partie nuk ka ardhur me nënshkrime klandestinqe dhe për shkak të urrëties patologjike të lëvizjes Besa, sepse nuk jam zgjedhur nga antarësia e Besës. Sipas Mehmedit, qëllimi i iniciativës për shkarkimin e tij ka vetëm një qëllim, edhe atë shkarkimin e tij bashkë me prishjen e koalicionit me Lëvizjen për Reforma PDSH dhe koalicionimin me Lëvizjen Besa. Iniciator të këtij peticioni, edhe ish kryetari Rufi Osmani, i cili e hudh gurin dhe e fsheh dorën, nuk jam i gatshëm që për shkak të urrëties patologjike të Lëvizjes Besa të ofroj dorëheqje, sepse nuk më ka zgjedh antarësia e Lëvizjes Besa, por antarësisë së gjerë të RDK-s dhe vetëm para kësaj antarësie ndjej përgjegjësi. Nuk kam dilemë se tendenca e kësaj iniciative nga 3-4 antarë të kryesisë qendrore është të prishin koalicionin para prak në mes RDK-s dhe LRPDSH-s dhe të ndalin hovin e fuqizimit të Aleancës për Shqiptarët, dhe më pas të bëjnë koalicion me Lëvizjen Besa, që partnerit tjetër i koalicionit të ngelet i vetëm. Ky qëllim nuk do të arrihet kur në emën të kryetarit aktual të partisë, ndërsa të njëjtën mund të realizojnë vetëm pas shkarkimit të kryetarit aktual të partisë. Si pas Vesel Mehmedit, koalicionimi i tillë me Lëvizjen Besa, derisa i drejton partinë, nuk do ndodhë. Pas shkarkimit tim, ajo nuk do të jetë përgjegjësia imja, është shprehur më tej kreu i RDK-s Vesel Mehmedi. Po, nuk kam dilemë se presioni është i jashtëzakonshëm nga ish kryetari i RDK-s Rufi Osman. Unë mund të flas sa jam kryetar aktual i partisë dhe mbaj përgjegjësi dhe llogari vetëm për këtë situatë. Ndërsa çfarë do të ndodhe pas shkarkimit tim, nuk e kam përgjegjësi që të maj se çfarë do të ndodhe më pas. I kontaktuar ish kryetari i RDK-s Rufi Osmani tha se Vesel Mehmedi ka konflikt dhe mospajtim me disa antarë të kryesisë së ngushtë të partisë dhe nuk ka asnjë kontekst me Rufi Osmanin. Përndryshe, pak javë më parë kryetari aktual i Rilindjes Demokratike Kombëtare Vesel Mehmedi në emisionin debativ me Idani në televizionin Koha deklaroi se me Rufi Osmanin Rilindja Demokratike Kombëtare ishte para falimentimit dhe se unë isha ai që e fuqizova atë. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Rufi Osmanit në një emision politik, duke mos u pajtuar as pak me konstatimin e Vesel Mehmedit, të cilin konstatim Rufi Osmani e quajti si vlerësim emocional i një psikologu. Ishin këto disa nga replikat dhe kundër replikat mes ish kryetarit dhe kryetarit aktual të RDK-s që e sollën Rilindjen Demokratike Kombëtare deri në këtë pikë të përçarjes ku kërkohet edhe shkarkimi kryetarit aktual të RDK-s.